Kryeministra Serbe Ana Brnabić ka falendëruar të dërguarin special të Shubas për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar për mbështetjen e vendit të tij në dialogun Kosovë-Serbi. Siç bëhet e ditur në një njoftim të qeverisë që drejton Brnabić, ajo e ka falendëruar zyrtarin e lartë amerikan për siç thuhet mbështetjes që i jep në formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Shefja ekzekutivit serb është takuar të mërkurën me Escobarin dhe me këtë rast ka deklaruar se qëllimi i Serbisë është ruajtja e paqes dhe stabilitetit dhe forcimi bashkëpunimit në rajon, si dhe përkushtimin ndaj dialogut. Gjithashtu theksohet se në takim ajo ka folur për rëndësinë e zbatimit të plotë të marrëveshjes të nënshkruar deri tani, mbi të gjitha marrëveshja e Brukselit dhe rëndësinë e formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. I dërguari special i Shubas për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar është pritur të mërkurën në Beograd dhe nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Pas takimit, Vučić tha se ka pasur një bisedë të hapur dhe të drejtë me zyrtarin amerikan dhe se beson në përmirësimin e marrëdhënieve me Shubaan.